Ti do them me veten, nëse keni premierën edhe kemi bërë vetëm 2 javë prova. Nuk e dim ku jemi o zot, edhe ja ku jemi. Shfaqja Zhurma jashtë skenës shënon risi në fushën e teatrit. Ose ti di ulur aty, por se ne jemi këtu, ne duhet ta bëjmë gjithë punën. Çka ndodh prapa kuintave, do të shfaqet edhe për publikun. Don apo jo? Marcela në shpirt nuk e kemi me ty, por ne sardelit janë punë kushme. Me këtë zgjedhje të veçantë, Teatri Kombëtar i Komedisë sjell premierën e parë të këtij sezoni. Regjizori Kastriot Çipi e cilëson këtë komedi si teatr brenda teatrit. Absolutisht është e vështirë, absolutisht që përmban rreziqe të mëdha, edhe për faktin sepse kërkon një koordinim perfekt të kohës. Domethënë gati duhet punosh për metronom. Që ti duhet të organizosh një dialog që ndodh prapa skene, në mënyrë të tillë që kur aktori që mbaron atë dialog prapa skene kthehet në skenë, të jetë sinkron me një veprim që po ndodh në këtë pjesë të skenës. Nëse gjithçka shkon ashtu siç do zoti regjisor, ai nuk do të dalë në skenë. Por në të kundërt, publiku mund të shikojë edhe ulërimin që ndodhin natyrshëm në prova. Që ose aktorët gabojnë, atëherë unë duhet të ndërhyj që të shpëtoj shfaqjen. E, por regjisori ti prishet humori kur gjërat nuk shkojnë mbar dhe nuk është fort e këndshme të shikosh regjisorin që vërtet uluret edhe shan. Kontrasti mes personaliteteve të aktorëve dhe personazheve që ata luajnë në skenë është gjithashtu burim humori. Një komedi situatash e cila në thelb të dramaturgjisë nuk ka ndonjë gjë të madhe, po ndodhin shumë keq kuptime të cilat e bëjnë shumë komike pjesën. Ne jetën brapa kuintave e kemi gjithmonë. Ndodhin grindje, ndodhin, jo ti e kishe ti, jo e kam unë, jo duhet ta merr jam këtë pjatën, jo duhet. Por e ardhur në publik me fjalë, ne kishim frikën se dhe uroj që më fjalë mos tjetë ajo që frikë që kemi pasur që mos luajmë veten, më fjalë mos të bëjmë si të them një si Muppet Show, si teatr kukullash. Po jo, ma unë kam fajë. Lidhur me metaforën regjizori Rzoti dhe aktorët ateistët e pabindur, ato shprehen kështu. Po, kjo është thënie e shkruar nga regjizori, sepse kështu beson ai, ndërsa unë mendoj të kundërtën. Nuk do të thotë që nëse ballafaqohesh për të mirën e punës, detyrimisht e hedh poshtë idenë regjizorit. Thjesht arrin tek konkluzioni final. Do ti, ai është zoti i punës tati. Mirë, po kjo për natyrën e vet. Është natyrë e tillë që nuk bëhet dot. Bëhet zot për skenën për atë, po aktorët janë se Shakespeare i thot më mirë thot një epitaf të keq thot mas vdekje se sa të kesh bësh gjatë jetës me aktorët thot. Zhurma jashtë skene, autorit të njohur Michael Frayn, vjen për herë të parë për publikun shqiptar mbrëmjen e Suentes, ndërsa vepra është vënë në skenat më prestigjioze të botës, ku ka korrur sukses absolut. Komedia luan me konceptin e shfaqjes brenda shfaqjes, në një nga ato shfaqje, ku vajzat e reja vinë vërdall me të brëndshme, ndërsa burrave pleq u bien pantallonat dhe ku shumë dyer hapen e mbyllen vazhdimisht.